Fasadat e palateve të kryeqytetit janë shëndruar në vepra arti përmes pikturave, ku tematikë kryesore është figura e vajzës. Mes larmisë ngjyrave dhe formave vjen edhe vizatimi I artistes nga Uruguay. E ardhur për herë të parë në Tiranë, me veprën e saj ajo kërkon të sjellë përmes bojrave dhe furçës mesazhe sociale. Unë kam vizituar një prej muraleve në festivalin e Tiranës. Kjo është piktura ime e parë në një nga fasadat e qytetit. Kam sjell një vajzë e cila përpiqet të mbrohet nga fuqia e diellit, pra një formë krahasimi mes dy forcave. Sigurisht që përmes pikturave ne përcjellim mesazhe, pasi ky është qëllimi I artit dhe qëllimi ynë. E perceptuar si një ekspozitë në qiell të hapur, kjo nismë synon të jap jetë pallateve dhe zonave nga periferia deri në qendër të Tiranës. Ndaj dhe ky projekt lidhet ngushtësisht me historinë e qytetit. Kemi marr pallatet popullore, ato që ne quajmë parafabrikate, pra që janë me një beton ku dhe jetë gjatësia është shumë më e madhe se sa të tjerat, për shkak të materialit që kemi përdorur, dhe njëkohësisht se mos një ditë Tirana zhvillohet aq shpejt dhe aq shumë dhe ato prishen, ne mund të shkëpusim në një farë mënyre. Gjithë festivali do të bëhet në lagjen që unë quaj popullore të parafabrikatet, mbrapa pallatit me shigjeta, ku vërtet aty nuk do thosha që arti domosdoshmërisht I takon popullit, por padyshim populli ka nevojë që të shikoj pak art dhe sigurisht jeta atyre të bëhet më e këndshme. Mural Fest Tirana, I cili vjen edhe në kuadër të Tiranës si kryeqytet I rinisë europiane, është një aktivitet I kthyer tashmë në një traditë për kryeqytetin dhe në këtë edicion të katërt marrin pjesë artistë vendase të huaj nga Uruguay, Argentina, Zvicra, Spanja, Italia, Greqia e të tjerë.